Si rezultati administrimit të menjëhershëm të informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore, po një shtetas që lëviste i armatosur në Durrës, komisariati, në bashkëpunim me forcat e posaçme Shqiponia, finalizuan operacionin e koduar precedenti. Gjatë këtij operacioni, në hyrje të një pallati në lagje me numër 11, u arrestua në flagrancë shtetasi me inicialet AB, 33 vjeç, banues të Tiranë. Nga kontrolli në çantën e tij, shërbimet e policisë gjetën një armë zjarri, pistolet me municion luftarak që posedohej pa leje. Në vijim, pas verifikimeve, rezultoi se shtetasi ishte në kërkim nga Drejtoria Vendore Policisë Tiranë për veprën penale vrasja me dashje mbetur në tentativë. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.